Kriza në Kosovë është kthyer në normalitet tashmë, edhe për faktin se vëmendja e botës është e përqendruar diku tjetër tek sfida të tjera më urgjente. Mbledhja çdo 48 ore e deputetëve të Kosovës për të dalë prej sallës së kuvendit pa zgjidhur asgjë në drejtim të krijimit të institucioneve të reja nuk përbën më lajm tashmë. E ndërsa gjeopolitika bën hesapet me përcaktimin e balancave të rinj, Kosova mbetet pa kuvend, pa qeveri dhe rrjedhimisht pa një strategji të qartë se si do të përshtatet në ekuacionin e ri. Për të diskutuar lidhur me dinamikat e fundit, kemi kënaqësinë të zhvillojmë një bisedë me analistin Murat Makolli në një lidhje nga Gjermania. Zoti Makolli, faleminderit që na bashkoheni sot, është një kënaqësi. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Si e komentoni ju krizën politike që nuk po gjen zgjidhje në Kosovë? Në opinionin tuaj, përse politika nuk po gjen gjuhën të kalojë këtë ngërç në një moment kaq të rëndësishëm gjeopolitik? Problematika tek në Parlamentin e Republikës Kosovës, gjithsesi tek zgjedhja kryetare, që ka ngjecë është një problematik cila nuk duhet të ndodhte në Republikën e Kosovës. Pasi që Kosova duhet të shkojë përpara dhe duhet të formojë institucionet sa më parë, për shkak se nuk ka kohë për të humbur. Dhe po ashtu bota nuk ka kohë për të pritur Kosovën për zgjedhjen e institucioneve të tyre. E qartë. Ka bërë përshtypje një lloj heshtje ndërkombëtarëve apo mungesa e shtysës që shpesh u është dashur politikanëve në Kosovë për të dalë nga udhkryqet? A ka një zbeje të interesit për zhvillimet në Ballkan apo ndoshta ndërkombëtarët pak rol do të kishin për zgjidhjen e kësaj krize? Mendimi im është që ndërkombëtarët kanë lënë partitë politike të cilat janë në Republikën e Kosovës për të zgjedhur vetë këtë problem dhe nuk kanë dashur me qëllimet e caktuara për të ndërhyrë. Dhe mendoj që kanë bërë mirë për shkak se partitë politike do duaj që para interesit të tyre grupor politik apo individual të qesin në çështjen nacionale të Republikës Kosovës, për shkak se kemi një problematik tjetër që na ofrohet shumë në këtë kohë lidhur me sigurinë, e cila momentalisht është duke që është stabile, por realisht kur kemi një proklamim të forcave të Republikës Serbisë në rreth kufijve të Republikës Kosovës, ajo është një diçka që nuk është e mirë për gjithë rajon, e veçanërisht për Kosovën, dhe në këtë rast nuk tem kohë për të humbur. Kjo është një maltretim dhe një dhumbë psiqike që pja bojnë deputetët zgjedhur qytetarëve të Republikës Kosovës.